Përshëndetje të nderuar miq, përshëndetje të dashur ndjekës, ja ku jemi sërish në kanalin Monitor TV. Ferma VIP 2 po bëhet një spektakël shumë i lezetshëm, po bëhet një spektakël shumë tërheqës, me provokime, me pasione, me romanca, me zënka, me hatërmbetje, me pëlqime nga një vajzë muslimane ndaj një djalit bektashian, të paktën Alba dhe Limi kështu e performojnë momentin e tyre, edhe pse sot Limi ka patur një moment shumë të bukur në shtëpinë e fermës, ku Alba dhe disa nga vajzat e tjera kanë performuar kërcim seksi ndaj këtij djali. Një kërcim që në fakt Limin, siç duket, e ka eksituar pak qëndrimi i tij dhe i ka dhënë një çik emocione, ta shikon tashmë Albën me një sy tjetër. Pse e them kështu? Po të futeni në Instagramin e fermës dhe të ndiqni me detaje video që janë postuar, Alba dhe Limi kanë një lloj kimie bashk, që Alba po bën një super spektakël. E veshur me pijama, Alba po vallëzonte një kërcim oriental përballë Limit, ku Limi ishte ulur në karrige si një pasha, për të dhënë një eksperiencë të papar. Do me thënë, edhe pse u komentua që Limi mund të kishte një pëlqyeshmëri për Nur, apo për Ester, apo kjo mund të jetë një strategji në fakt e Albës për të bërë xheloze dy vajzat e tjera, të cilat janë pretendente për të lidhur në një dashuri me Limin, për të krijuar emocione me Limin, Alba siç duket ja doli dhe arriti qëllimin e saj, sepse e bëri Limin që t'i falën vëmendjen. I çik situatë interesante, sepse mua nuk më merr mendja që Alba mund të lëshohet kaq lehtë. Unë e shikoj Albën që ka një strategji të mirë menduar nga jashtë, se si do ta krijon këtë lojën, se çfarë personazhi do të luan brenda në lojë, se në fakt është shumë e rëndësishme se çfarë personazhi ti krijon për të arritur deri në finalen e madhe. Alba ka hyrë me një super fuqi dhe po merr kryefjalën e fermës, do me thënë është shumë e komentuar, është shumë e përndjekur nga fermerët e tjerë, do me thënë është në qendër të vëmendjes, ndaç në aspektin e diskutimeve, debateve, krijon dinamika, ku dinamikën e fundit e pati me Anduelin, për një moment që Andueli e kishte shikuar i çik si tërës, e kishte shikuar i çik si keq, edhe unë besoj që nga opinionistët, nga Zhaku dhe nga opinionisti tjetër që është në fermën VIP, do me thënë, mendoj që do t'japin një mendim interesant për marrëdhënien se si Alba po mban balancat në fermë. Flas për Castro Zizon, se s'më kujtoj emri, sorry. Dhe mendoj që Alba po mban balancat bukur në fermë, do me thënë ka godet Anduelin dhe bën atë gocën që ti mua nuk duhet të më shohësh, ti mua nuk duhet më përndjekësh, ti mua nuk duhet më komentosh, unë jam kjo goca e mrekullueshme, dhe në anën tjetër do me thënë provokon Limin në të gjitha format e mundshme. Limi siç duket do të bie ngushtë në dashuri, sepse shikoj që lojën e tij mundohet ta krijojë nëpërmjet marrëdhënies së dashurisë. Është një moment interesant dhe i bukur, në fakt mua më pëlqejnë shumë si çift Limi edhe Alba, dhe do t'jepni një lloj ndjesie shumë të lezetshme fermës. Fermeria që mbrëm në fakt u largua nga ferma është Silvana Bushati, e pritshme, sepse Silvana nuk është se pati ndonjë qasje të nxehtë në lojë, nuk është se krijoi dinamizera që krijoi Alba, edhe pse në fakt fermerët fillimisht nuk ishin dakord që Alba hapi zarfin e agajit, zarfin e verdh, sepse zarfi në fermën VIP ka dy letra brenda, do të thënë është letra e gjelbërt e cila i takon fermerit i cili e merr zarfin, dhe letra e verdhë e cila i takon të gjithë banorëve që ka një avantazh, ku në rast është një avantazh i mirë apo një avantazh i rënd për fermerët nga banorët. Kryeplaku i fermës për këtë javë u zgjodh Anduel Kovaçi natën e mbrëmshme, i vlerësuar nga të gjithë banorët, por njëkohësisht edhe nga Silvana, sepse banori i cili lë shtëpinë në këtë pikë të lojës, lë fermën në këtë pikë të lojës,
dhe në të gjithë të pikat e tjera të lojës, duhet të zgjedhë edhe kryeplakun në momentin që largohet nga ferma. Dhe në këtë rast të kryeplaku i fermës është Andueli. Do shohim se si do të krijohen raportet mes fermerëve brenda. Tashmë kanë filluar, le të themi, ndarësitë e grupeve, kanë filluar qëndrimet, kanë filluar krijimi i fotografive nga banorët për banorët brenda asaj shtëpie, kanë filluar të flasin cepave për njëri tjetrin, duke gjykuar mënyrën se si ato luajnë, duke gjykuar mënyrën se si ato shprehen, duke gjykuar qëndrimin që e kanë, domethënë shprehen në forma të ndryshme për këto fermer, për të sjellur pika të ndryshme në fermën VIP. Alba dhe Limi pritet që të krijojnë një emocion të bukur për njëri tjetrin. Unë e shikoj që Limit i pëlqen emocioni që i jep Alba, i pëlqen femra e Albës, Limin e bën të ndjehet shumë i lumtur dhe e kënaq me të, por besoj që është një pjesë që do të jep shumë spektakël të bukur, edhe pse ka marrë mesazhe shumë interesante. Në shkrime që shkruan është Alba mos na zhgënje, Elinara i mbyllisit Limit dhe i kërcejnë rreth. Ti fermerja një gabim të keq. Do me thënë, Limi u çua dhe vrapoi pas Albës. A mendoni ju që Limi dhe Alba do të krijojnë një dashuri të bukur aty brenda, edhe pse në komente janë Limi Xhi kujdes ruju se Alba Pollozhani është oficere e vjetër në këtë drejtim. Mbi të gjitha, do me thënë, ferma VIP siç duket do të përfundon në një super dashuri. Do të kemi spektakël edhe këtë vit, mos hezitoni fare.